Do të vjojmë flasim sërish mbi garën për kreun e SPAK, do të ndalemi tek të tre kandidatët për procedurat që do të ndiqen, por sigurisht edhe për votimin. Për këtë arsye kam në studio gazetarin Eni Ferati. Eni, përshëndetje, mirë se erdhe. Do të zhvillohet pra të premten gara për kreun e SPAK. Tashmë kemi edhe tre kandidatët. Unë doja që të ndaleshim tek secili prej tyre përsa i përket karrierës së gjithë secilit. Fakt e emri kandidatëve është bërë me dije prej më shumë se një muaj, po thuaj se të gjithë kanë respektuar afatin e fundit kur mund të depozitonin edhe platformën e tyre pranë këshillit të lartë të prokurorisë dhe ne i kemi zgjedhur në mënyrë kronologjike për as se si ata kanë aderojnë që të bëhen drejtuesi SPAK. I pari është prokurori Adnan Xholi, i cili më herët ka drejtuar edhe ish prokurorin për krime të rënda që aktualisht është zëvendësuar puna e kësaj prokurorie nga SPAK-u. Është një prokuror i cili ka hetuar shumë çështje të rëndësishme, ndërto edhe atentatin e pretenduar ndaj ish deputetit Tom Doshi. Së fundmi është prokurori i cili ka hetuar edhe trafikun e 430 kg kokainë nga Kolumbia në Shqipëri që u finalizua vetëm pak javë më parë. Edvin Kondili është një prokuror tjetër i cili gjithashtu ka kaluar pa probleme vettingun, ka qenë prokuror gjithashtu i krimeve të rënda, ka hetuar disa dosje gjithashtu të rëndësishme, ndërto edhe hetimin dhe zbulimin e 613 kg kokainë, që është sasia më e madhe që është kapur ndonjëherë në Shqipëri. Dhe në rend kronologjik i treti i cili depozitoi kërkesën pranë KLP-s për të kandiduar si drejtuesi SPAK është prokurori Altin Dumani, i cili ka qenë prokuror apeli në ish prokurorinë e krimeve të rënda, ka hetuar dhe po heton shumë dosje të rëndësishme sa i takon kryesisht korrupsionit, ka dhe çështjen e pronave, tetërsimit pronave në gjirin e Lalzit, një zonë lakmuar kjo ku gjithashtu ka dyshime që me veprimet, mos veprimet e tyre zyrtar ose ish zyrtar janë përfshirë në veprime të kundralishme dhe korruptive për tjetërsimin e pronave. Këto janë tre kandidatët dhe një përshkrim i shkurtër lidhur me karrierën e tyre, por edhe sa i takon dosjeve të rëndësishme që ata kanë hetuar. Por tashmë do mendimin e regjisë do të shikojmë edhe se kush do të jenë persona të cilët do të flasin për anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Është folur shumë fakt për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, edhe zoti kryeministër sot tha që është ky antar, është ky institucion pra i cili në fund të ditës do të zgjedhë ai drejtuesin e ri të SPAK, ditën e premte do të jetë një mbledhje gjatë, pasi do të jenë edhe kandidaturat, do të jetë prezantimi, do të bëhet intervistimi i tre kandidatëve, pastaj mund të jetë intervistimi dhe shpalosja e platformave të tyre, se si ata mendojnë që për tre vitet e ardhshme do ta drejtojnë prokurorinë e posaçme, më pas do të jetë edhe votimi që do të jetë publik dhe i hapur. Por po thoja që është folur shumë për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ne kemi transmetuar dhjetra mbledhje të tyre dhe vendimarrje, por nga ana tjetër, presioni më i madh, në fakt, me sa duket, bjen pikërisht mbi këto antarë. Dhe do të jenë këto 11 antarë që unë do të lexoj, të cilët do të votojnë sipas gjykimit të tyre se kush duhet ta drejtojë SPAK-un. I pari është zoti Alfred Balla, i cili është edhe kryetari Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ka zëvendësuar në këtë detyrë zotin Gent Ibrahimi, i cili u zoth para pak ditësh edhe antar i gjykatës kushtetuese. Më pas do të kalojmë me zotin Tartar Baza, i cili është antar dhe zëvendës kryetar i KLP-s, i cili vjen nga radhët e avokatëve në tryezën e KLP-s. Më pas me antarët Arta Mandro, Bujar Sheshi, antar nga radhët e prokurorisë përgjithshme, Ediola Gogji, Esmeralda Cami, Ledina Riza, i cila është antarja e fundit që u zgjodh në KLP në mbledhjen e fundit të përgjithshme të prokurorëve të Shqipërisë, Mirela Bogdani, Sokol Stojani, Nuredin Seit ose Metaj, Seiti ose Metaj, i cila vjen gjithashtu nga radhët e avokatëve dhe antari tjetër i fundit 11 është zoti Zeqir Oda, i cili vjen nga radhët e prokurorive të apelit. Pra këto janë 11 antarët, të cilët do të votojnë ditën e premte dhe kush kandidat do të mbledhë më shumë vota, ai do të jetë drejtuesi i ri i SPAK. Nga ana tjetër, sot ambasadorja amerikane Yuri Kim zbuloi një tjetër fakt interesant, që të gjithë antarët
janë thirrur pra dhe kam patur takime me stafin e ambasadës amerikane në Shqipëri, ku me sa duket edhe nga postimi i fundit i ambasadorit, por edhe më herët kur ka folur edhe pi dyshime për një manipulim të mundshëm të garës, antarët duket se kanë një lloj trysnie dhe presioni, po themi, për të ndërmarr vendimarrjen e duhur. Po, Emi, nëse do t'i themi edhe një herë shkurtimisht, cilët kanë qenë kriteret e pranimit për sa i përket kandidatëve? Kriteret e pranimit janë pothuajse standarde, patjetër që duhet të jesh prokuror nga radhët e SPAK, pra nga 17 prokuror që janë aktualisht, sepse organika e SPAK-ut parashikohet të ketë 20 prokuror dhe janë 3 vende ende vakante. Në kriteret që do të vërsojë Këshilli i Lartë i Prokurorisë, patjetër janë kriteret e qoftë edhe të formimit, të mënyrës se si ata kanë trajtuar dosjet gjatë kësaj periudhe, megjithse nuk jemi në kushtet barabarta, sepse zoti Adnan Xholi është bashkuar me pjesën e dytë prokurorëve, ndërsa Altin Dumani dhe prokurori tjetër Edvin Kondili kanë qenë që në pjesën e parë prokurorëve, pra kanë më gjatë në SPAK, janë që në fillim, por do t'jenë edhe kriteret të tjera sa i takon eksperiencës, por edhe kriteret të dosjeve se si janë trajtuar rezultateve konkrete që kanë patur në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, dhe më pas antarët mund të votojnë për kandidatin që mendojnë që mund ta drejtojë më mirë SPAK-un për 3 vite të ardhshme. Qartë. E ne do të presim të premten për të parë se cili do tjetë tashmë kreu i SPAK në bas intervistimit, prezentimit platformës i gjithë se cilit edhe motej votimit. Falenderoj shumë për gjitha informacionet.